Mirë mëngjes, ndërruar shikues, është fleshi informativ në News 24. Investigimi i parë i emisionit më të ri në News 24, Veting, zbulon fakte tronditëse se si pandemia e COVID-19 dënoi me vdekje shumë fëmijë me sëmundje tumorale për shkak të mungesës së barnave të kimioterapisë. Veting, përmes investigimit të procedurave për këtë çështje nga organet që merren me sigurimin e ilaçeve, ka zbuluar se gjatë pandemisë sistemi shëndetësor dështoi të ofronte barna spitalore për fëmijët që përballeshin me sëmundjen e shekullit, kancerin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić hodhën akuza në drejtim të njëri tjetrit në mbledhjen e jashtëzakonshme të Këshillit të Sigurimit të OKB-s në New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Vučić akuzoi Kurtin se qeveria e tij po përndjek serbët në Kosovë, ndërkohë Kurti akuzoi Vučićin dhe Serbinë se vazhdimisht bëjnë përpjekje për të penguar sundimin e rendit dhe ligjit në Kosovë dhe se tenton të terrorizojë Kosovën. Një 60-vjeçar u plagos mbrëmjen e sejintes në Shkodër pasi drejt makinës së tij u qëllua me breshëri plumbash. Mësohet se 60-vjeçari është person pa precedent penal, ndërsa policia po punon për të zbardhur ngjarjen. Merrnin 10.000 euro për një vizë amerikane në përmjet mashtrimit, policia vë në pranga 5 persona ndërsa një tjetër e ka shpallur në kërkim. Reagon pas operacionit ambasada amerikane dhe ju bën thirrje qytetarve që aplikimin elektronik dorëzojeni vetë, mos u mashtroni. Prokuroria e posaçme ka sekuestruar pasuritë e biznesmenit Ilir Rapa, i cili ndodhet në burg për koncensionin e sterilizimit. SPAK ka sekuestruar 2 kompani, 40% aksioneve në një shoqëri tregtare, llogari bankare me vlerë 295.000 euro dhe 13 makina e apartamente në Vlorë që ishin në pronësi të biznesmenit Rapa. Nga Audi Luxos që kishte dhuruar modeles Kevin Aktela tek apartamentet e njësit tregtare. Gjykata e posaçme ka konfiskuar pasuritë e Redian Rajës, i dënuar me burgim të përjetshëm për atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Doi që mbeti i plagosur bashkë me Aleksander Lahon, i njohur si Rumi Shiakut, ndërsa u vra shoferi Andi Maloku. Është arrestuar këtë tente në Dubai, ish antari bandës së Dursit Julian Meqa, i cili ishte shpallur në kërkim për atentatin nga ish prokurorit Arjan Doi në vitin 2019. Julian Meqa ju shpall në kërkim nga SPAK rreth një vit më parë, pas zbërthimit aplikacionit Sky, prokuroria e posaçme zbuloi një grup të strukturuar kriminal të drejtuar nga Plaren Dervisha i përfshirë në atentatin e prokurorit Arjan Doi 5 vite më parë. Asgjë të re nuk solli seanca plenare e sejintes, ajo zgjati vetëm pak minuta, gjatë të cilave socialistët votuan mes kaosit rendin e ditës. Tensioni nisi që jashtë dyrëve të kuvendit, pasi deputetët e përjashtuar nuk u lejuan të hynë brenda. Ndaj dhe Flamur Noka hodhi miell ndaj punonjësve të gardës, si edhe qëlloi me vezë makinat e ministrave. Lulzim Basha kërkon armë pushim mes partive opozitare, jo vetëm kaq, por kreu i Partisë Demokratike Zyrtare thot se nëse duan të bëjnë protesta kundër Ramës, duhet të ulen dhe të mendojnë një strategji se si mund t'ja dalin. Ai akuzoi se aksioni i një pjesë të opozitës në kuvend i shërben vetëm Edi Ramës dhe një pjesë të deputetëve opozitar. Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e ish kryeministrit Sali Berisha për të marrë pjesë në seancat parlamentare. Avokati i tij Gjoko Kutaj tha se pa ndryshuar porosia e Edi Ramës nuk ndryshon vendimi i gjykatës. Ndërsa punojësit e AKBN-s kanë 3 muaj pa marrë pagat, KLSH kishte paralajmëruar krizën financiare të kësaj agjencie publike që është në varësi të Belinda Ballukut. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, drejtuesit e AKBN-s shpërblenin veten, ndërkohë që parat duhet të përdoreshin për shpenzime të tjera. Po ashtu KLSH ka nënvizuar faktin se kjo agjenci planifikonte shpenzime më shumë se të ardhurat që planifikonte dhe se nuk mbikëqyrte si duhet kontratat koncensionare në kërkim dhe nxjerrje nafte, hidrocentrale dhe minera. Agjencia e lajmeve Reuters i ka kushtuar një reportazh në Gjinit, vendit ku do të ngrihet një nga qendrat pritëse të refugjatëve afrikan, aziatik dhe nga lindja e mesme. Pas ratifikimit nga parlamenti, marrëveshja do t'i lejojë Italisë të ndërtojë qendrat e emigrantëve në Shqipëri, vend që sipas Reuters është më i varfëri dhe i pazhvilluar i Evropës. Shqipëria është shembulli i parë i një vendi jo të Bashkimit Evropian që pranon emigrantë në emër të një kombi të Bashkimit Evropian, shkruan agjencia. Gjykata e lartë në Shtetet e Bashkuara duket e prirur të refuzojë përpjekjet për të mbajtur jashtë zgjedhjeve ish presidentin Trump.
Një vendim përfundimtar për Trump, i cili u theq garën presidenciale tek Republikanët, do t'i jepte fund përpjekjeve në shtetet Colorado, Maine e të tjerë për përjashtimin e tij nga fletët e votimit. Gjykatës konservatore dhe liberal ngritën në pikpyetje të njëjtë nëse ish presidenti mund të përjashtohet nga e drejta për të zgjedhur sërish president për shkak të rolit të tij në trazirat e 6 janarit të vitit 2021 në Capitol. Kryetari i gjykatës së lartë, John Roberts, ngriti shqetësimin se një vendim i tillë kundër Trump mund të nxiste përpjekje për të përjashtuar kandidat të tjerë nga zgjedhjet dhe në disa raste këto përpjekje mund të rezultonin të suksesshme.